Hetimet për dosjen Partizani, ku të përfshin rezultoi ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndritia Marrë Maltezi, kanë zbuluar një numër të madh të pasurive, që dyshohet se janë krijuar nga korrupsioni, mes ish kryeministrit dhe dhëndrit të tij. Përveç 26 pasurive në emër të Marrë Maltezit, që tashmë ja vendosur në sekuestro, me vendim të gjykatës, SPA ka zbuluar edhe pasurit të tjera, që Maltezi ka bler jashtë Shqipërisë, vlera e të cilave për llogaritet në rreth 1 milion euro. Për gjatë viteve, Marrë Maltezi konstatohet se ka bler prona jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë shtetit në Europë, për të cilat nuk gjenden gjurmë në deklaratat e pasurive. Në dosjen voluminoze rezulton se Maltezi nga viti 2018 deri në vitin 2021 ka bler pasuri të palueshme, të paktën në 4 shtete të tjera të huaja. Në dosje thuhet se nga llogaria bankare Maltezit janë kryer pagesa në drejtim të një banke në Budapest të Hungarisë për blerjen e një prone me vlerë 155.000 euro, po kështu transferta nga llogaritë bankare të Maltezit janë zbuluar edhe në Gjermani për blerje pasurish, si dhe pagesa për blerjen e një banese me vlerë 395.000 euro në Belgjik, por edhe blerjet e një apartamenti në Rotterdam të Hollandës me vlerë 360.000 euro për llogarit të vajzës së Maltezit. Nga ana tjetër, SPA ka dyshime se të gjitha këto pasuri nuk janë deklaruar nga familja Maltezi, përfshi dhe Argita Berishën, me qëllim për t'i fshehur ato. I paqar mbetet edhe roli institucionit inspektoriatit të deklarimit të pasurive, që duhet të verifikonte të gjitha deklaratet e pasurisë të zyrtarëve të lartë, por edhe të personave të lidhur me ta, që deri më tani nuk rezulton se t'jen verifikuar të paktën pasurit në emër të Marrë Maltezit, apo dhe bashortes të tij Argita Maltezit.